Ćao ragazzi, unë jam përparim Roma, dikush përdo që si jam e Prishtinës, po jam i Prishtinës, jam pak lap, jam gollak. Po jam LDK, partner strategik, po si jam LDK, jam pak Prishtina mal. Jam Banis Abadov, s'kom mit, sene, i du qëtë laskuca, 50 ajqe, adapton ja, ajqe se adapton, tai chi, sporti jam ajdoshton.